Kjo është vetëm pak nga magjia që teatri operas dhe baletit përcolli nga skena e madhe. Një trup balerinësh italian që i përngjajnë statujave të lëvizshme, por edhe artistëve të cirkut kanë ofruar një shfaqje të veçantë mbrëmjen e së martës. L'idea è nata per i 30 anni della canzone Caruso. Caruso è una sfaccia di balletti contemporanei, che ne chiamiamo spesso the physical dance. E pavarësisht se lëvizjet janë shumë bashkohore, muzika nuk është e tillë. Ka një ndërthurje të muzikës së Lucio Dalles, Enrico Caruzos, muzikës lirike italiane dhe asaj tele. Ne kemi një tur botror të kësaj shfaqje. Vim nga New Yorku dhe do të shkojmë në Francë. Në ndritimin e koreografit dhe regjisorit Sungani, shfaqja Caruso, e vendosur me mbi 100 versione në gjuhë dhe vende të ndryshme, u ngjit në skenën e teatrit të operës dhe baletit si një balet kontemporan, ku ndërthureshin disa teknika. Balerinës serviten më shumë se 8 orë në ditë për të përcjellë këtë gjinin baletit veçantë, edhe pse një trupe re, ata janë balerinë të shkëlqyer. Është era e parë që kjo trup baleti performon në Tiranë, por në Itali, jo pak herë kanë bashkëpunuar me balerinët shqiptarë.